Te Liria. Te Liria, është një trener i dëshmuar. Ja, spajtona, po çfarë Liria i upi rezultatin 3-0 pe u ndeshjen. Po do na tregova pse i upi. Po dhe për ai për mendimin tëm ai trener është dosh. Ai shkon se cilën e. Ai trener është dosh më shkarku më ti. Një trener që bën kasi gabime. Po që s'ja kanë pranuar. Po që s'ja kanë pranuar ato tjetër se menova as i dritës as Valvalli sa qysh se kanë erpia gabojamin. Për mendimin tëm asnjëri se meriton më shumë se s'po japin luj. Ma mirë Malisheva, kur peshe për sy për lun, se këtu dyjat, edhe pse nuk ka rezultate. Po për qitat Liris, për qitat Liris nuk fajton asesi. Për trenerin e Liris, është një trener i dëshmum. Ka pos fat, ka punu... Dëshmum me loj kërkon së është muj. I dëshmum po, me fatiterimi se anë, po... Po qaj, e, po... Po fush... Po që faram një të përdur? Po fush gjelbër të kërkon së është? Një të përmen një amë shumë malë. O qa ko lidhje që u konë me fatiterimin? Qa ko lidhje? Qa për mjatë kënë lujë? Kërë jemë të një ofër një Arnur Molinës, që ka kalu këtë karirën, edhe është 20 vjetë trener kërësur, a nuk më sënë t'ja zhoa? Po ne mësoj, po që të sposho që ka mësuaj diska? Po shë? Jo, në Milirin, që ka mësu në Milirin? Do me thonë që i përgjigjën gjithë letorë. Jo, në për trenere, po ta fjollën. Ai kur ka ardhë, ka post lejtorë të edhe nuk i ka marrë lejtorë, dështa që ka post me dëshirë. Edhe tash duhet mu këthy që nuk e një ligë në Kosovës, nuk e një hoqë, dështa po kërkën e më më shumë që duhet. 3-0 dhe me hup lujen, mandej 2-0 me hup lujen. Mundet me kërku edhe më shumë se që duhet. Unë e mendoj që është problemit të treneri. Mendimi jam tash. Mundet me dalë që Liria po qalan rezultate. Për ndryshe, Liria ka zhvillu... E kush e fajtur rezultate muj? Liria ka lu me pështirë... Kush e merë fajnë rezultate? Kush e merë? Dijet aje kush e fajtur? Ose është treneri... O, në për ata bërë... Nuk mujna mja muhu, pro arsim që së është trener i dëshmum. A mu është mja muhu? Dështa për të kalu me në ti? Oj, dëshmum është... Se po thunë nuk fajtuna. O, kur kënë, qëfar dëshmi e mëraj, që kur far lu e së është të naja, qëfar dëshmi e? Arsem, s'po flasë fëtmon në gështë... Po, edhe une para 20 vjetë e kumë lu kvalifikime Champions League, po tash mu i me lu 10 minuta. Nuk të fulli për CV, nuk të fulli une për tash, une të fulli për CV tina... Po, CV është e kalu, mja mui. O, tash, Arsem, a i ka orës këtu nuk mundet për 5 luj me bot jarëza kënshën, Arsem. S'kallon për shtypje se treneri duhet mi jemë një projekt lirë. Nuk i ka morë këj lojtori ka 5.000 euro se cilën që mi lypë të rezultatën i që përqenë. Shiko faj, si ka morë, pëse ka pranu? A di qësh përthojnë, a jo, veç pak. Se une, okej, na, përbojmë dhe pak. Ta shqyre, për vinë treneri, për këshyrë treneri vjetën, për merë 3.000 euro në mujtë, s'ko me ekip të anë i pankona, pëse për pranon me ordë zëtëni? Pëse për pranon, që kjo është ekipa, për momente, pëse për pranon ekipën kërës... Tendojmë debatin... Ski lojtorë cilësur, apo këpëtën? Për trener, mu... Nëjso, në pëthëm, une e fojnë kryesur për alo trenerit e Liria. Në regull, hajde dalim të trenerët më vumë, veç tendojmë debatin pak të genëse. Që të opinion, veç shkurt. Hajde, po. Treneri është e vërtet që gjdo herë qantën e konkra, në që se s'ko rezultate. Po, në që se shqyqot projekti, a fa gjatë, që shekan Liria, atëherë nuk do të mu shqyqe. Liria... Po e shojmë që po kryon, ka loj, nuk është pe lojve matë mirat, të ma erët uan kume të këtë drita që s'ka loj, e të po prete Liria për 6 loj këmë e bëti jashtë zakonshmën. Arsem, po a fa gjotë djemë pe ligë o mujë? A po kutan, edhe Liria nuk i ka lojtor të dritës, as 5% nuk i ka dritës, edhe ja merë një pik dritës. Unë për mendimin tem, as një oni, as tjetëri nuk e meritojnë me qenë. Ka morë një pik edhe prezent, me ungut edhe me full na veç ka përgjën. Jo, se na përthojmë që në trenirat e ujë kanë cilë risi, përthojmë të na. Qka na kanë cilë risi, vavalisi edhe që kjo... Dhe të ndalimi të trajnerët se kemi të trajnerët të tri cili ka ardhë të këtë Prishtina. Vetëm të pëspak gjenë cilë... U ta shërën të Prishtina dhe kjo kërka hesh. Dhe të vrëse e pas ka kopë me... Po jo, vrëse...